Unë jam Arita, puna ime përfshin monitorimin e seancave gjyqësore pranë gjykatave. Ne pashtu konsultohemi edhe me zyrtarët e gjykatave me qëllim që të marrim dokumentet e nevojshme publike dhe të dhënat më të reja për rastet. Ne pashtu shqyrtojmë dhe analizojmë shkresat dhe vendime gjyqësore dhe përgatisim një raport me gjetjet tona lidhur me rastin. Kjo punë më mundëson mua që të kontribuoj në një sistem më të mirë të drejtësisë dhe në një shoqëri më të drejtë.